200 votimi, pra le temi për 200 votimi. Në 100 votimi në shkollën në Tereza, rreth orës 10, pra pas pak, do të votoj kandidati Shtëpisë së Lirisë Ardian Muka. Do të shkoj me familjen për të votuar, si që bëri edhe kandidati Partisë së Lirisë Bashkinë e Vorës. Ermal, jemi së bashku, ku ndodhesh, lutem dhe çfarë problematike ka aty? Pandi, në fakt, ndodhem në qendrën e votimit 14-61 fraksion 1, këtu ku në fakt edhe pak minuta më parë pritej që të votonte dhe kryetari komanduar Emiriana Sako, ku në fakt për shkak të një problematike ndodhur me pajisjen e identifikimit, është bllokuar procesi i votimit për shkak se do të kërkohet në fakt që të bëhet ndërimi i pajisjes. Megjithse në fakt nga ana e komisionerëve është theksuar që në rast se ky proces zgjasin për disa orë, atëherë do të vijojë të votojë manualisht. Ndoshta edhe nëpërmjet pamjes operatorit na ndihmon në këto momente ku vetëm pak sekonda më parë pajisja ka mbërritur në fakt në këtë qendër votimi. Ka mbërritur pajisja re për të zvendësuar vendosimin i saj. Po, pak sekonda më parë, sapo ka mbërritur dhe pajisja e re për të zëvendësuar, që me sa duket shumë shpejt do të rinisë sërish procesi i votimit. Ajo që ka qenë e rëndësishme, sikurse e theksuam, ishte pikërisht momenti kur mbërriti dhe kryetaria Sako për të votuar, ndërsa që nga një moment deri tani është bllokuar. Deri në atë moment është votuar dhe ka punuar normalisht, normal? Po, ka punuar normalisht dhe është votuar, ndërsa pavarësisht se gjithçka ka qenë në rregull deri pak minuta më parë, në këtë qendër votimi numri i votuesve shumë i vogël, ku deri në këtë moment kanë votuar vetëm 10 persona në fakt, që gjë e cila në fakt si thosh sigurisht është një numër dhe një përqindje shumë e ulët në atë çka pritet në vijim, por çka është e rëndësishme sikurse theksuam, pritet që edhe pak minuta më pas të mri edhe kryetaria Sako pikërisht në këtë qendër votimi ku do të votohet në fakt, sepse është krijuar ndonjë radhë apo shkëputja ka qenë vetëm për pak sekonda. Operatori ndihmoi me ndihmën, nuk është një numër i lartë në fakt i qytetarëve të cilët janë në këtë zonë, është një numër le të themi relativisht i ulët i personave të cilët kanë mbërritur në këtë qendër sigurisht për të votuar, kurse ashtu sikur se dhe theksuam më herë në fakt pritet që nga çasti në çast të mri edhe kryetaria Sako. Ndërkohë shohim nëpërmjet pamjeve që në pjesën e brendshme po vijohet me si thosh hapjen, rinisjen edhe një herë të procesit të votimit. Të kuptoj, mos funksionimi pajisjes identifikimit, thjesht le të themi ka bërë që ajo të zvendësohet edhe të ndërpritet procesi për pak minuta, apo ka pasur një tension tjetër më të shtuar aty apo në një qendër tjetër votimi ndurës? Në një, nuk e di, le të themi përplasje, nuk di si ta them, mes komisionerëve, apo nuk ka ndodhur diçka e tillë, për të qenë saktë dhe korrekt. Ndërkohë, Andi, ajo që mund të theksojmë, të paktën në këtë qendër votimi nuk ka patur asnjë lloj incidenti, vetëm problematika e vetme ka qenë ajo që theksuam më herët për shkak të pajisjes së identifikimit biometrik, ndërsa në një qendër tjetër votimi, në qendrën e votimit 14 fraksion 99 ka patur një përplasje ndërmjet komisionerëve, konkretisht komisionerit të Partisë Demokratike dhe komisionerit të le të themi të krahut të koalicionit të Shtëpia e Lirisë, ku nga kjo përplasje ka një le të themi përplasje fizike ku është goditur. Pa, ka ndodhur në një qendër votimi ka ndodhur përplasje fizike mes komisionerit të PD-s dhe të Shtëpisë së Lirisë, pra të opozitës. Po, është vetëm pak, si thosh, pak metra më larg kjo përplasje që ka ndodhur pak minuta më parë sikurse e theksuam. Ndërkohë shohim që ka nisur procesi i votimit sërish, ku edhe me ndihmën e operatorit shohim edhe qytetarët që po afrohen në qendrën që ne jemi aktualisht këtu ku pritet që të jetë edhe kryetaria Sako. Ndërsa incidenti sikurse e theksuam është i pari në fakt që shënohet në qarkun e Durrësit pikërisht ndërmjet forcave të Partisë Demokratike dhe koalicionit Shtëpia e Lirisë, ku një incident ky i cili ka degraduar në fakt edhe me përplasje fizike. Në atë qendër votimi 14 fraksion 99, okay, përplasje fizike, po si vijohet me procesin e votimit, normal është ndërprer apo jo? Ka qenë vetëm për pak sekondat, pak të nga informacionet që ne kemi marrë pak më herët, procesi i ndërprerjes pikërisht për të qetësuar se thua situatën e ndodhur mes dy komisionerëve, ndërsa ajo që ka konsiderot e cishë faktisht që ka njësër sërisht votimi.
Dakor, të falenderoj për momentin, sepse do të kenë mundësi që më njëherë të zhvendosemi me zotin Celibashi, kryekomisionerin shtetëror zgjedhjeve në komunikimin e parë për ditën e sotme. Presim se edhe gjithë kolegët të jenë gati. Pra jemi rreth orës 10, paka shumë kur bëhet komunikimi parë nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Mirëmëngjes të gjithëve njerëz të parë. Atëre